ben beş abi daha. Yok yok, sana buradan, sana buradan. Bunu ver bak, kesin edin, ben de tutun, yok. Buradan tutamıyorum. Yana lazım. Sen tabi sen tutun, bir yüz yüz tutun. Yok, ben bir yere gidiyorum. Yok, sen kursun için tabi etmiyor. Avukata diye gacı. Yok. Teraf öldü. Dinleri var, gazetar yapanları için fırça çıldırdı tıkayız. Yemek tu, ya beni kalı var, kam çındırı var, ne ya bit, milletir var. Fatke seçti, çeveriye nuka reflektu, nuka muyt me paket pirje. Urojmë që kjo është pjesa dytë e svidës, ne po kërkojmë dhe këtë lutje e bojna namën këtë lutje e bëjmë namën të fëmijëve të vjosës, namën të fëmijëve të këtë botës, namën gjithë njerëzimit dhe dojna mos vidu këtu, në Kosovë, në vendin e shajtë, që të thrasëm zërin arsyës pozitive qytetarëve ku do në botë të pajtohen me zveti, të këshia të harrojnë me zveti. Këtë lutje që e përbëj këtu, përbëj me zemër dhe shpirt, që të thrasë qytetarët ku do në botë, mendjen të apastrojnë, zemër të apastrojnë dhe shpirt të vazhë. Zoti është në mendjen e juve. John E. Forcen të nëndimoni Ministrë 7, vjetor të regjistrojmë datën beslidhjen për Evropën e bashkuar për paqen botë. Mos hezitoni, mos ufrigoni, mos ufrigoni se vetëm të bashkuar mundëm sfidën që për kanos civilizimin të sfidojmë. Ne jemë të interesur të ju ndimojmë gjitha motrave tona atyre njëzve që kam përjetu dhembje të harrojnë. Vetëm që ose ne i harrojmë dhembjet, e mira do të nabashkon. Tëtë une jëmë për bëmirësi, jëmë i mëndimu poplit, tash une të bashkat gjitna me zemër, me shpirt, i kam 400 gra antare. Tash gjithë se si për qëka të kishë nevoj, këmë të bashkan gjitë. Këna dalë, më ju bashkan gjitë këtina, që ishë për popull, ishë për pomendejke për bëmirësi. E për këshyrë me hapë në lokal, me punësua që të nonat e vetëmume, përfënume, qëto, zemër. Për që ata, më pëlqej që kjo ide shumë, edhe thash, unë kam përkrarje për gjithë sen, qëka të kishë nevoj. Edhe të më ledhen mjetët për më bo një klinikë, thash edhe për para, për motra tona, bia tona, që në konë të keqë trajtume, të malë të rëtume, të përdonume, që të harrojnë dhemjet, edhe të kam mundësi më bo qazë. Co klinika më bo spari këtu në Kosovë, të hapën vendet punës edhe masanena me qitë koncept punës edhe në diasporë. E të më po mja? Na nuk kena drejt njëri që jena në gjallë, apo ku të? Neve na kanë dërgu vetë për që të mështë. Na e shkipim gjithë ka. A mu mësë ja fillovi që e pak, lutë. Libe.